Wow, përshëndetje miqtë e Livingroom. Sot kam kënaqësinë t'ju ftoj në shtëpinë time për t'treguar gjithë suvenirët, gjithë Hajmalitë në një farë mënyrë që i quan populli jon, që ne sjellim nga udhime dhe na sjellin fat në udhime dhe në jetën tonë. Kam kënaqësinë t'ju ftoj brenda. Atëherë të gjithë ata që udhtojnë kanë dëshirë të sjellin në shtëpitë e tyre nga një suvenir nga vende të ndryshme të botës për t'i kujtuar. Unë duke qënë që pasioni im janë udhëtimet, unë kam një dëshirë shumë të madhe dhe në i farë mënyre, pse jo mund të quaj shtëpinë time një shtëpi sa një botë. Gjithse cili nga ne përveç suvenireve që na kujtojnë vënde, do me thënë nga të cilat ne kemi qënë, pse jo është mirë dhe kjo është dhe një loj pasioni dhe një loj hobi imi, që nga çdo vend mundohem që të sjell një suvenir që më sjell fat ose e quajtur Hajmali. Dhe këtu më kam pak ndërkohë tani kemi nga ato Hajmalitë që ne i lëm në shtëpitë tona dhe ku largohemi në udhime, kemi edhe pak nga ato të cilat ne i marrim me vete. Në ndërto, për shembull, është kjo varse që un kam vendosur sot. Është një varse e cila është bler në Jordani dhe e shkruan inshallah, mashallah. Dhe më kujtohet një udhimi im në Venecia, hum tragetin për arsye kohë dhe në moment që unë pyes një shofer dhe i them të lutem ku është autobuzi për mbi Bione dhe ai më shikon dhe më thot tu sei muslimana, ti je muslimane dhe unë që i them po të lutem më nxitoj për domosdoshmë sepse i bëri pushtypje. Mendoj që mund të isha italiane, nuk e di. Gjërat që unë marr me vete në udhime dhe nia janë këta gurët, domethënë të gjithë e dim që gurët ka shumë gurë që sjellin energji pozitive. Për shumë këtu që unë kam në dorë është guri turkez. Është guri tjetër opaz. Është një gurë që unë kam marrë në Gjermani, kjo është e marrë në Mallorca. Do më thënë janë gjyra që edhe ty nuk të mbajnë, do më thënë nuk kem në pesh, kur ti sepse do t'jesh sa më letëshmë kur ne udhtojmë. Kemi Buda, është e marrë në Hong Kong, kjo është tempulli i Budës më i madhin botë, vinë njerëz nga shumë vëndet botës që t'lutën dhe t'falen, atje pse jo dhe t'marin një suvenir. Është një gjyë që unë e mbaj në kokën e krevatit dhe çdo ditë lutëm dhe të gjithë lutëm dhe falemi çdo ditë ndaj Zotit, po gjithë se cili ka ato Hajmalitë e ti. Kemi elefantin. Elefanti unë kam marrë dhe në një nga udhimet e mia në Kenya, në Afrikë, po i cili ajo është në shtëpi në Gjermani, nga këto drurë bambu, katër elefantët. Elefanti i Gaudit nga Barcelona. Kemi një tempull nga Pallati Mbretëror i Bangkokut. Kemi perëndeshën e bukurisë afër ditën. Kemi shegën e marrë në Kapadokja. Janë edhe shumë të tjera, por do më thënë unë këto paka shumë specifikova. Kemi edhe një këndë tjetër që do të flasim prapë për ca Hajmali, që besoj të gjithë shqiptarët duhet kenë në shtëpitë e tyre. Është ai syri blu, që pse jo grekët dhe turqit kanë një lloj debati mes tyre, është origjine jona e grekëve apo origjine e turqëve. Këto janë paka shumë. Suvenirët këtu janë të pafundme. Aty në cep janë edhe dy mollët sjell nga Kapadokja. Kemi pse jo, kemi tulipanët. Tulipanët janë tulipanë të ardhur normalisht nga Çekia, kristali i famshëm, bohemian, çek. Por të gjithë e dim që tulipani është simboli i perandorisë otomane dhe nëse viziton të gjitha xhamit e perandorisë otomane në Stamboll, Izmir, nuk ka rëndësi se ku je, të gjithë në pllakat e tyre të keramikës kanë simbol. Domethënë tulipani ka një histori shumë të veçantë sepse sigurisht origjina e tij është nga Azia e Largët, nga Lindja e Mesme dhe gjeti habitatin e tij në Hollandë. Unë vjet vajta vizitova parkun e Kokenhof dhe ai gjeti habitatin e vet në Hollandë dhe pse jo, sot është një nga industritë më të fuqishme të Hollandës, shumë fitimprurëse. Dikur në vitet 500 holandezët shisnin një shtëpi për 2-3 zhardok. Do të thonë histori nga më ndryshmet, janë bërë filma për tulipanën në kohën në vitet 70, mbaj mend kur kam vizituar Hollandën, kanë qenë shumica e makinave me simbolin e lules së tulipanit. Unë personalisht, po flasë për veten time, mundohem që të kem disa objekte të vogla me vete të cilat më sjellin fat. Si për shembull këtë gurin e topazit, sepse më sjellin energji pozitive.
Por, ndërkohë, populli janë thotë që janë dhe këto besyrtit që duhet bëjmë dhe kujdes, sidomos në udhimet shumë të gjata. Edhe duke qenë që unë pjesën më të madhe të udhimeve jam vetëm, jam shumë e kujdesshme dhe kur vendos këmbën, edhe në një hyrje të një avioni ose të shkallëve të aeroportit, sepse mund të ndodhë ndonjë problem shëndetësor, ndonjë thyrje këmbe, ndonjë nxjerrje kavile dhe në momentin që ti je edhe vetëm, gjithë kujdesi dhe meraku bie, domethënë mbi veten tënde. Sa për këto besytnit, unë më shumë besoj shumë në Zot, lutem në Zot, dhe nga gjithë eksperiencat e mia kam kuptuar që Zoti më thosht ti thjesht din nga shtëpia dhe të tjerat mi lë mua, sepse në 25 vite eksperiencë në udhime të pafundme, fatmirësisht Zotit nuk më ka ndodhur asnjë gjë negative. Dhe ky është në një farë mënyrë fat. Dhe kur avioni im prek rinasin, e vetëm e gjë që lutem dhe falem është renderi Zotit që vajta shëndosh dhe arita shëndosh. Dhe një gjë tjetër që dua të ndaj me ju teleshikues është që kam filluar këtë kohë të fundit e lidhe me këtë besytni që postimet në storin, do më thënë në profilin tim të Instagramit, ti postoj më basi kam arritur, se ka disa nga ta njërës që më base pa dashje të marim në sysh dhe më ka ndodhur një 2-3 eksperienca që më shanulluar një avion, një fluturim për shumë për arsyet modi që s'ka që në dorën time, po kjo ka humbje në kost monetare, humbje në kohë, edhe sepse koha edhe kushton. Pra ndaj, bëni kujdes, më mishijojni udhëtimet, mos harxhoni kohën me profilet qoftë në Facebook dhe në Instagram, dhe në basi vini në shtëpi, reatoni, postoni dhe në një farë mënyrë duke sikur udhëton përsëri në mënyrë virtuale. Dhe tani do të shohemi gradualisht të shikojmë disa këndë të tjera të shtëpisë. Tu jemi një kënd tjetër të shtëpis dhe besoj që të gjithë në shqiptarët duhet ta kemi këtë simbolin që prisha të syrin e keq kur ne jemi sidomos edhe në udhtime, po për diçka tjetër kur ne kemi nevojë për fat. Dhe siç e thash, këtu është syri i marrë në Stamboll dhe ky është syri grek. Domethënë tipike ngjyrat greke, bardhë blu që simbolizojnë edhe flamurin grek. Se edhe të detit e gjë, deti e gjë ka një blu të thellë, atë thellësinë. Unë kam pasur fatin ta shijoj edhe ku kam qenë në Rodos, në Kipër, domethënë edhe është një det shumë i madh. Dhe kjo, siç e thash, është dhe ai debati, pastaj edhe grekët thonë që është simboli joni dhe turqit thonë që është simboli joni. Mua më ka pëlqyer dhe në kolorit edhe kam dashur që ta kem. Atëherë un kam krijuar një këndë këtu me që kuzhina dominon ngjyra e bardhë dhe ngjyra blu ri shumë këndshëm me ngjyrën e bardhë. Ishte kënaqësit, ju prisja në shtëpinë time modeste, të flisnim paka shumë për ato pak suvenire ose hajmali që ne duhet i kemi në shtëpi tona, në udhime tona, për të na prishur ato syrin e keq, dhe pse jo për të na sjellur fat në shumë aspekte të jetës, jo vetëm në aspektin e udhime. Për shumë për të rinë, kur kanë një provim, kur kanë, domethënë, fenomene, domethënë, dëshirat që ne kërkojmë për të pasur fat, janë nga më të shumtat. Ju faleminderit dhe pse jo do kemi kontakte përsëri.